Berisha apo klanit Basha dhe përfitimeve që mund të kishe me njërin apo me tjetrin apo interesat e mia individuale apo agjencës time individuale politike. Unë mendoj dhe gjykoj që e kam thënë për herë dhe përsëritë dhe vazhdoj të përsërisë, molla e sherrit të Partisë Demokratike është konflikti Basha-Berisha. Një Bash i cili u rrit në sjetën e Berishës, përfitoi piu qumësh u pasurua, po themi, nga pikpamja politike, po them gjërat e tjera, që nuk i di, s'kam pse ta them në atë lloj forme. Okay. Dhe erdhi një ditë bukur, i cili ne gjithë prisim nga 2013, që ai të vriste babain e tij politik, që ka thënë shpesh herë zoti Çani dhe shumë me listë fuqie, gjë që ai nuk e bëri, po gjithmonë rrite dhe për të qenë për hir të vërtetës, edhe unë shumë kolektive e kemi kërkuar, sidomos mas zgjedhjeve të vitit 2017, zotëri, daj gjërat. O je kryetare tu në komunën, o si je kryetare, dërzoje, ikë shikoj, nëse, te e kam thënë, dhe Zotit Berisha mbledhin për para ditën e martë. Kur ishë mbledhin e fundit? Kur ishë mbledhin e fundit, te e kam thënë tekstualisht, që Zotit Basha bim në veprimin individual që e bëri në shtator të 2021. Nëse ju keni qenë njeriu që e keni intimiduar, e keni urdhëruar, keni ndikuar fuqishëm, ai duhet të kishte parashtruar para 6, 7 apo 8 vitesh, dhe jo tani. Dhe ai atë vendim që e mori vendim individual, pa konsultuar me asnjë lloj strukture mbrana partitike. Mirë. Tani, kur shikoj sot, më shkon mendja në gjithë gjërat. Ore, tubi i oksigjenit, një herë ikën me krah, një herë vjen me krahun tjetër, si ndodh, pse ndodh? Rrugat të cilët ndodhi që ne u kundërvum rrugës së Zotit Berisha dhe ishim pikërisht në atë qendrim me në shtatore mbrapa, jo sepse bëri mirë, sepse e lëndoi pa diskutim Zotin Berisha, unë kam thënë dhe nuk është pa them sot dhe nuk i heq asnjë për nëngradën e fjalën, dakor. Të lutem, jo për nëngradën, nëse ka farë nëngradën se përmendën në nëngradën. Dhe pse të përmendën? Sepse edhe për shkak edhe të marrëdhënies Zotin Berisha, por kam thënë gjë tjetër. Problemi nëngradëve të dikush ashtu ti Erla. Të gjithë kjo qeveri, media, shoqëria, ndërkombëtarët, nuk janë të qelta pa vlerë votat e Sali Berishës që në ngrada, dhe ka shumë vlerë votat e në ngrada që janë shumis ke majoranca edhe cili majnë pushtet. Unë kam të qasje dhe këty qëndrim, edhe bashkimi rrëth opozitet që të thuot me kolegët tonë të opozitet Sali Berishës, njëtë një që ka bëdhe Zotit Barë, është kjo qasja. Orë zëtëri, ne dë vazhdojmë të dërmohemi, të kacafytemi me njëri tjetrin për problematikat që kemi, edhe kush është më i rrezikshëm? Ai Sali Berisha, edhe perfekt. E kuptova, mi pra po akuzat u bën sot tani. Po mi, dakor pra, po që është opozit prej 10 vitesh dhe po themi një opozitar s'ka asgjë në dorë, apo të them majoranca tek ti kryeministi që ka gjithçka në dorë. Tani nëse e dëmtojmë të shoqëri, të realitet, të vend, në opozita që vetëm denoncojmë dhe bëjmë opozit me fëmijët e fëmijët tona, por në fund fundit bëjmë opozit, apo i qeka e mirë kjo majorantë, skandalet s'ka të sosur, problemet s'ka të sosur, korupcion dhe është galopant, gjithka është në këtë vend e shkatëruar po thujse në aspektin e funksionimit të një shteti ligjor, sepse në aspektin financiar, këtu është shumë i lartë, trafiku, para, korupcioni, kullat, pa diskutim të janë. Sula, e kisha fjallën vetëm të ka kuzat e sot me pra. Fazot i Ljazaj, mua më duke në retorik politike, se Zotin Bardhi në shumë pak koka ka përqyrër vetë vetën pra. Një kolegë socialist, kur dola nga dera e parlamentit, një moment që dola jashtë, në tha, se s'kam qenë tha parlament, po dëgjova dhe të lëshërën që ishe bashkë, me disë bashkës dhe Bardhët. Se i vjen keq bashkës, tha. Sot i kam paro njërës e ti, tha, kur dola nga palati, tha, me gjithë. Po njerëzit familjarë? Familjarë, do të bazë gjithë. E dieta që e ka aty, dy katë ta i ka. Po që kjo... Dani, kësu duhet të... Dani, kësu... Që i ka blerë, që i ka marë, me kredi, pa kredi, ka shqit, dhe të nuk e di. Më falë, falë. Por, unë sot e kam su për vetën për herë të parë, dhe unë sot e kam marë veshë i paska, për cila, unë për shumë nuk e di,